Përshëndetje dhe mirë se po takohemi me ndryshimin e natës, unë jam Alaudin Amiti, jemi së bashku pra edhe këtë ndrëmje, si çdo të anë të martë të mërkurë në Klan Kosova dhe tashmë kemi filluar që të transmetohemi edhe në kanalin e Art Motion Prime, kanalin argëtues. Në fakt sonte emisioni kemi të ndarë në dy pjesë. Në pjesën e dytë do të kemi defatorët e Frezajt me Laura Sopën, të cilat do të krijojnë një atmosferë po besoj të mirë për gjithë juve në këto ditë të nxehta dhe verore, të cilët ju keni tashmë dasma të shumta për të frekuentuar. Ndërsa në pjesën e parë të flasim pikërisht për librin të cilin e kam unë në dorë, librin e Lorela Garulit, Zbulo fëmijën tënd. Në fakt ky libër shërben prindve profesionistëve që punojnë me fëmijë dhe studentëve të shkencave sociale ku në thelb ka shpjegimin e vizatimeve të fëmisë. Çfarë shtyri Lorelën që të bëjë një libër të tillë, do të diskutojmë me të pikërisht në pjesën e parë të cilën e ftonim në studio. Atëherë, Lorela, mirë se erdhe. Shpjegova në fillim që ky është libri Zbulo fëmijën tënd, një libër i cili shërben prindërve, profesionistëve dhe studentëve të shkencave sociale, të cilët kanë shpjegimin e vizatimeve të fëmijëve në thelb. Në fakt kjo është një formë shprehje dhe si një mjet i tillë komunikimi. Prej ke punuar me fëmijë më herët? Po, kam punu. Sigurisht ka dhe pjesë të përvojës time konkrete, por normalisht libri bazohet dhe në literatura dhe studime, duke qenë që bazohet në përvojën e vendeve përëndimore, sepse tek ne mungon. Çka të shtyu me shkruar një libër si ky? Në fakt, gjithmonë kam menduar që fëmijët përpiqen të na flasin shumë, përpiqen të na tregojnë shumë gjëra, dhe që shumë herë ne të rrituri, domethënë, nuk dim ose nuk kemi mënyrën e duhur se si t'i kuptojmë ata. Kështu që duke qenë që me fëmijët në përgjithësi është e vështirë që të marrë dhe informacion që dhe në si terapist, po themi. Po edhe si prindë, edhe si mësues, edukator, psikolog, është e vështirë të marrësh informacion thjesht duke folur me ta, sepse normalisht villimi gjysor vjen pak më vonë. Normalisht duhet të ketë disa mënyra tjera alternative. Kryesoria është loja dhe vizatimi. Këtë arsye kam menduar gjithmonë që vizatimi që fëmijëve i duket si lojë, në fakt për ne psikologët, po dhe për tjerët që nëse do të interesoj libri, është një rrugë alternative shumë e mirë për t'i kuptuar fëmijët. Edhe sa mund të kuptohet në fakt nga vizatimet e fëmijëve? Mund të kuptohet shumë. Shumë më shumë nga sa ajo që ne jemi mësuar zakonisht, sepse vizatimi si që ashtu dhe tjeceke, është një shprejë dhe një mënyrë komunikimi, e cila të regon si fëmija ndjehet, si fëmija mendon, si fëmija e pozicionon veten, a ka vetë vlerësim të lartë apo tullët, në një problematike mundshme që ka, në fëmijet përdërimit të ngjyrave, po të themi, ose të gjithë llojeve të vizatimeve që janë aty të përshkruara në libër me detaje, figura njerëzore. Për shembull, nëse një fëmijë ka vizatimin disproporcional, po themi bën një kokë shumë të madhe, krahasim me trupin, ose duar shumë të mëdha, sigurisht që ne duhet kuptojmë një gjë nga ky vizatim që nuk është dhe estetik për syrin. Çka kupton? Për shembull, koka si vend i mendimeve, po themi, ka të njëjtën simbolik që ka dhe çatia në rastin e shtëpisë ose kurora e pemës në rastin e vizatimit të pemës, ka të bëj ose një fëmijë që fizikisht ka dhimbje të mëdha koke, ose një fëmijë i cili në një farë mënyre ka shumë të rëndësishme pjesën e racionalitetit, e mendimeve, intelektualizimin. Mund të jetë rast tipik, nuk e di këtu në Kosovë, por në Shqipëri të paktën ka shumë fëmijë të cilët prindrit shumë herët i fusin në përkurse, që të marrin diploma, që të bëjnë shumë taft, shumë çkafe, ndërkohë që ata mund ta kenë kohën për të luajtur më shumë se sa po themi të përqendruar tek kurset e tjera të tjera. Tek kurset. Sipas të gjeturave tua, a vizatojnë gjithë fëmijët në të njëjtën mënyrë? Kulturalisht ka disa elemente që gjithë fëmijët i vizatojnë njësoj. Vizatimi, si gjithë elementet e tjerë të zhvillimit, po themi, ka stade. Dhe normalisht nis me ato zhgaravinat, nis me disa zhgaravina që nga mosha 2 vjeç, 2 vjeç e gjysmë. Këto gjithë fëmijët fillojnë të bëjnë njësoj. Shpinë, figurën njerëzore dhe me radhë. Më pas dallojnë dhe ndahen, diferencohen në një farë mënyre, sepse kulturat ndryshme ndikojnë ndryshe. Po themi që një fëmijë i cili jeton në fshat, po marr një shembull shumë të thjeshtë, ka tendencë që shtëpinë ta vizatoj një shtëpi të ulët, banesë të ulët, private me kafsh me shumë gjelbrim. Normalisht një fëmijë që jeton në pallat, në një qytet, në kryeqytet, do ta vizatoj pak më ndryshe normalisht sesa një fëmijë. Kështu që nuk vizatojnë të gjithë fëmijët në mënyrë identike. Ka dhe element kulturor që kur neve do të interpretojmë
kanë, duhet i marrin parasysh. Ndërsa këto, si përmes vizatimeve të fëmijëve në moshat të ndryshme, a mund të vrejt edhe talenti i tyre? Talenti, shiko, librin përgjithsi, duke qënë që është kanë fokus psikologjin dhe zhvillimin e fëmijës, synon që ti interpretoj ato, po themi për nga ana profesionale, psikologjike dhe sociale, jo nga ana estetike. Ne asnjëherë nuk do t'a vëmë fëmijën në presionin që nuk e ke vizatuar mirë apo nuk e ke vizatuar bukur. Megjithatë, sigurisht që dallohet dhe talenti, po themi një fëmijë që do të bëhet artist ose veçanërisht ka talent në vizatim, në pikturë në një farë mënyre, dallohet sepse vizatimet e tij janë atipike për moshën. Do të thotë që është një fëmijë 7 vjeç që pikturon sikur të ishte një piktor i madh ose një gjeni i vogël. Që në këtë pikë vizatimet, ne sigurisht që mund të kuptojmë që një fëmijë ka talent, ose kur e ka shumë dëshirë të pikturojë vetë, do të thonë është një aktivitet që e bën në mënyrë të vetëdijshme, pa prindin, mund ta kuptojmë, ose kur vizatimet janë shumë abstrakte, do të thonë janë aq të komplikuara, sa që fëmia duhet vitet na tregoj dhe të na flasë mbi ato. Do të thotë që ne nuk arrim ta kuptojmë, kur ka shumë simbolik, po mund të kuptojmë. Sa kohë është punuar në këtë libër, Lorela? Është punuar më shumë se sa një vit, punë intensive, sepse librat normalisht kërkojnë shumë punë, është një punë shumë serioze nëse vendosë dhe më thënë që të bësh një botim. Me gjitha të është të dashur diku më shumë se sa një vit punë intensive e përdiqme. E vizatimet e fëmive të cilat janë të ilustrume edhe në liber? Janë vizatime reale fëmish. Janë vizatime reale dhe janë marë për ilustrime, për shëmbuj, sepse në këtë mënyrë dhe dikush që merë librin e ka më të qartë se sa vetëm të përshkrueshin me fjalë vizatimet. Atëherë, me qenë se këto janë vizatime reale edhe këto, a ke pasur në shqetësime të prindve të cilet përmes vizatimeve e kanë zbulu fëmijën e vetë dhe pastaj kanë ardhë dhe janë kanë kërkuar kështu? Është një temë faktikisht që në fillim kanë gjallur shumë kureshtje, sepse asnjëherë ne nuk i kishim parë asun vetë, nuk e dija që ne mund të shikonim vizatimet në, dhe më thënë, si një mënyrë që fëmija po na komunikon, po pasi kaloi faza e parë e kureshtjes, ka pasur shumë prindër që janë treguar më të vëmendshëm, po themi, ndaj vizatimeve të fëmijëve. Nëse kur fëmijët kanë qenë të vegjël, vizatonin dhe prindrit merrnin i hidhnin, sepse i dukeshin zhgaravina, tani e shikoj që e kanë marrë në konsiderat dhe janë më serioz dhe më të vëmendshëm. Sigurisht që ka pasur raste që mund të më kenë kërkuar mendim ose kur është dhe një nga mënyrat kryesore kur ne duam të kuptojmë një fëmijë, po themi është i shqetësuar, është i lumtur, s'është i lumtur, mund t'i kërkojmë të bëjë një vizatim veten dhe ne do ta kuptojmë. Për shembull, ka pafund shembuj. Një fëmijë i cili po themi vizaton veten shumë të madh në fletën e vizatimit, sigurisht që ndjehet, është një mënyrë analoge, po themi, në të cilën ai ndjehet edhe në mjedisin social apo jo. Ndërsa nëse një fëmijë vizaton veten shumë të vogël në cept fletës, me ngjyra shumë të zbeta ose pa ngjyra, sigurisht që ne do të mendojmë që kështu ai ndjehet dhe në familje, dhe në shtëpi, po themi. Ose vizatimi i familjes është një nga vizatimet kryesore që prindrit kanë interes të tregojnë dhe kujdesën, mënyra se si fëmia pozicionon veten afër njëri të prind apo jo. Një prind mund ta bëjë më të bukur, më shumë detaje, më shumë ngjyra. Ndërkohë të tjerët i neglizhon, dikë mund të harroj. Në fakt asnjëherë harresa për ne në psikologji nuk është e rastësishme. Sigurisht që e harron sepse s'do donte të ishte. Po marrë rastin e një fëmije i cili mund tjetë në atë fazën e gjelozis, rivalitetit motra vlezër, ka shumë raste, për shumë rreth moshës 5 vjeçare që fëmijët tipikisht janë shumë egoist, egocentrik, nuk vizatojnë fare, as motër, as vëlla. Mund tjetë një familje me shumë motra vlezër, fëmija vizatojnë veten, mamin dhe babin, shumë të dhej afër njëri tjetrit, se teorikisht është marrëdhënia ideale që ai do donte të kishte, shprehet në këtë mënyrë e pandërgjeshme pra e fëmijës. Derisa, përmendëm të një fëmijë 5 vjeçare, ndërsa këtë libër, për prej cilës mosh janë trajtuar këto vizatime dhe vizatime reale dhe libri, cilës mosh i takon të për fëmijë, 2 deri në 7, 8, 10, kur është kjo? Edhe më shumë. Normalisht, vizatimi nisë thash me ato zhgaravinat e para 2-2.5 vjeç, po këtu nuk ka akoma formë strukturuar dhe ne nuk kemi shumë se çfarë të kuptojmë dhe çfarë të marrim aty. Janë trajtuar në libër. Në vazhdim, vizatimi ka një gjë, është një teknikë projektive quhet, që normalisht mund të përdoret edhe me të rriturit. Ka shumë raste, terapistët, psikologët e përdorin edhe me të rriturit, do më thënë vizatimin, por mund të përdoret, po themi, deri në adoleshencë, deri në pubertet, që mund të përdoret shumë flasën, si një teknikë shumë efikase, 12, 13, 14 vjeç mund të përdoret. Megjithatë nuk ka kufizime stade moshe, përdoret gjatë gjithë jetës si teknikë, po themi. Derisa këto, ndje kemi figurën një portretizimi i familjes, dy vizatime, e kemi këta, apo e vren? Po, e shikoj. Edhe këtë tjetërën e cila është vetëm
Vetëm okay, po, janë dhe si mund të si dalojnë këta dy fëmijë të cilët i kanë bërë to vizatime për tretën familjes? Normalisht ne kemi çik informacion përpara se të interpretojmë vizatimin. Është si rasti që thash më përpara, ne duhet dim për shembull ai fëmia realisht e ka atë familje, domethënë ai ka vizatuar familjen reale apo ka vizatuar një familje imagjinare. Nëse është imagjinare? Sigurisht, nëse është imagjinare, kemi shumë më shumë për të kuptuar dhe për të eksploruar. Për shembull, rasti i parë vizatimit që ti tregove ishte babai, nëna, m'duket përdore me një fëmijë, nuk ka problem, përdore me një fëmijë dhe anëtarët e tjerë të familjes. Dhe nëna ishte shumë e madhe. Nëna ishte shumë e madhe dhe e vizatuar me shumë kujdes, me detaje. Këtu mund të kuptojmë që prindi dominant, prindi kryesor që është më i pranishëm. Kjo. Po. Nëna është vizatuar pak më e madhe, më dominante. Mund të kuptojmë që prindi kryesor më i afërt me fëmijën është nëna. Pastaj do na duhet të kuptojmë është më e afërt për mirë, sepse i jep më shumë afeksion, apo është prindi që mund të jetë më strikt, më autoritar në një farë mënyre. Ndërsa në këtë tjetër? Këtë tjetër ishte kështu. Janë vizatuar më të vegjël, më të vegjël edhe nuk ka lartë, detaje, nuk ka fytyrë, nuk ka vetëm... Po, nuk ka fytyrë. Mungojnë emocionet. Fytyra, si që ne e dim gjithë, është shpreja kryesore emocioneve. Ne jo verbalisht shprehim nëse jemi të gëzuar, të mërzitur, të lumtur, me shpresë, zhgënjur dhe me radhë. Ajo familje, tek e cila mungojnë emocionet, mund të dyshojmë që mungon afeksioni në një farë mënyre, ose është një familje që është shumë strikte. Këto familje tipike që prindrit janë gjithë ditës në punë, kryejnë vetëm detyrimet e tyre përkundrejt fëmijëve dhe nuk i kushtojnë shumë vëmendje në një farë mënyre edukimit të tyre emocional. Për këtë arsye edhe fëmia nuk di se si ta pasqyrojë familjen, të kënaqur, të mërzitur, të lumtur, të tjerë me radhë pastaj. Derisa këtu po shoh vizatime të tjera, trungun e pemës, shtëpi të ndryshme, çka si duhet veproj një prind nëse në këtë rast me siguri është e shpjeguar edhe në libër, nëse fëmia ka vizatime të çuditshme? Jashtë a portretit të familjar, shtëpis, natyrës? Është një nga pikat kyçe të vizatimit, kjo përgjigja e kësaj pyetje që ti bëre. Po. Ajo që ndodh është që vizatimi përveç se na jep informacion kështu është një fëmijë mirë, së shmirë këdo më shumë mamin, babin e tjerë e tjerë. Po. Përdoret në shumë kontekste, përdoret në kontekste shkollore, por edhe në ato ligjore. Them ligjore sepse ka shumë raste, ka qenë një rast në Brazil që nëpërmjet vizatimeve fëmijët kanë arritur të tregojnë, pa e ditur që po e tregojnë, që raste abuzimesh, po themi, nga ato më flagrantet, abuzimet seksuale. Më kujtohet një rast në Brazil ka qenë ku një vajzë 5 vjeçe kishte bërë një vizatim, gjendet dhe online po ta kërkojnë, ku kishte pasqyruar me detaje në një farë mënyrë një akt seksual. Dhe nga kjo prindrit u shqetësuan, raportuan tek psikologja e shkollës, më pas vazhduan intervistimet, eksplorimet dhe u kuptua që vajza kishte qenë abuzuar seksualisht nga një person i afërt i familjes. Çfarë dua të them me këtë? Që sigurisht prindi duhet të shqetësohet kur fëmia po themi vizaton në një mënyrë atipike dhe jo të zakonshme si ajo që vizatonte më përpara. Nëse fëmia përdor ngjyra shumë të errta, po shumë hera më, sepse ka dhe një gjë. Ne nuk duhet bijem pre e tendencës për të nxjerr përfundime të nxituara. Domethënë që ne do të shikojmë gjithmonë tendencën. Nëse një fëmijë vizaton vetëm një herë një gjë që nuk shkon, mbase mund të ketë qenë rrjedhoi e gjendjes emocionale të momentit. Ose ndoshta diçka që ka pa në televizor. Në televizor, në jashtë, në rrugë, një konflikt, një gjë që nuk shkonte, ndërkohë që ne do të shqetësohemi, ne si prindrit ose ne si profesionist, kur fëmia vizaton gjithmonë të njëjtët element. Përveç abuzimeve seksuale që thash, vizatimi tregon ose është i ndryshëm dhe rastet e zhvillime e problematikave të zhvillimit, e çrregullimeve të zhvillimit. Për shembull, një fëmijë autik që gjithmonë ka tendencën të bëjë përsëritje dhe stereotipi, gjithmonë mund vizatoj të njëjtën gjë. Ti kërkon gjëra të ndryshme, por bie fjala di vetëm një lloj vizatimi ose vizaton vetëm në një mënyrë të caktuar. Ka qejf vizatoj vetëm me një ngjyrë. Në fakti që fëmia është strikt, është rezistent ndaj ndryshimit. Prindin dhe neve mund të na bëj të kuptojmë që këtu ka një gjë që nuk shkon në këtë vizatim. Edhe pastaj fillon Pastaj sigurisht fillon zbërthimi i mëtejshëm, më i detajuar, i pandërgjeshëm i gjitha niveleve të tjera. A ka fillon kjo metodë, themi, me u apliku më shumë në Shqipëri, themi, se në Kosovë më duke se alo është në faza fillestare, po besoj që edhe libri i Loreles do ndihmoj tash të zgjoj kurreshtjen e prindërve, po edhe të psikologëve këto që janë.
ka filluar, shikoj ne të gjithë mezi përqafojmë ndryshimet, ëh, jemi çik ngadalë. Vërtet. Po vjen puna tek ndryshimet dhe nuk dallojmë shumë në këtë pikë. Megjithatë, thash, duke qenë që i përket fëmijës, botës fëmijëve, e mira është që është informacion që arrin të depërtoj më lehtë, sepse prindrit fatmirësisht janë zgjuar pak dhe kanë filluar të jenë çik më të kujdesshëm ndaj zhvillimit emocional dhe psikologjik të fëmijës, jo vetëm ndaj zhvillimit fizik dhe mjekësor, siç kanë qenë tipikisht. Kështu që është zgjuar interesi dhe unë këtë e them me një kënaqësi profesionale më shumë se sa personale. Është zgjuar. A ka çsa ka është të publikuar libri? Ka një vit. Ka një vit në Shqipëri. Po, në Kosovë nuk është promovuar. Jo, nuk është promovuar. Nuk e pas interes me deri tani me qenë edhe në tregun kosovar? Nuk ka qenë pjesë e fokusit tim, nuk më ka shkuar mendja. Megjithatë, interesi më zgjua pasi kur fillova ta promovoj në Shqipëri, pati goxha jehon dhe nga Kosova. Domethënë dhe ishte audienca, po themi, ose publiku i cili më tërhoqi vëmendjen dhe më bëri që po themi ta hap dhe këtë dritare dhe ku unë ndjeva e mirëpritur dhe të falenderoj në këtë pikë. Mirë, Lorela, pas këtij libri po besoj që puna vazhdon edhe me ndonjë projekt tjetër? Vazhdon me një libër tjetër që është unë kam gati për botim në Shqipëri dhe jap fjalën që këtë herë nuk do ta vonoj ta promovoj edhe këtu në Kosovë, që ka të bëjë me çrregullimet e të nxënit tek fëmijët. Është shumë specifike e të nxënit, e të mësuarit. Fëmijë që kanë vështirësi vetëm në matematik ose vetëm në po themi në të lexuar, ndërkohë është një literaturë që është e parë këtij lloji kaq specifike në Shqipëri. Ne nuk e kemi kuptuar që këto fëmijë mund të kenë pasur këto problematika, kemi menduar që janë dembela po nuk duan të mësojnë, ndërkohë që ata kanë nevojë për ndihmë specializuar në këtë aspekt. Kjo shumë besoj që kjo do të pritet mirë. Si e kanë përshafuar prindrit këtë libër? Te kam përqafuar shumë mirë, duke qenë që vetë titulli i drejtohet prindërve. Po, libri nuk është vetëm për prindrit, po, është dhe për psikologët dhe gjithë ata që punojnë me fëmijët, por e kanë pritur mirë, thash, sepse është rritur interesi mbi element të edukimit. Ndërsa këtu në Kosovë kush shitet? Tek libraria Artini, që dje ka disa ditë domethënë, që është tek libraria Artini. Tek libraria universitare. Artini. Mirë, Lorela, përmendet që diku një vit ka më shumë se një vit është dashur të punosh në këtë libër, ndërsa ke trajtuar edhe vetë je marrë me themi me fëmijët të cilët kanë. Si është një nga rastet të cilët kanë mbetë, kanë ngel kujtesë, qoftë edhe për të mirë, qoftë edhe rast i cili është dashur më shumë të punohet në të. Më kujtohet një djalë, nuk ka shumë kohë, ka qenë diku pas pak kohë pasi doli libri, që jo më drejtua sepse donte me mendim dhe vizatonte, nuk e di pse, domethënë pa pritur, dhe ky është dhe një rast, një shembull për të shpjeguar dhe atë që ti the kur prindi duhet të shqetësohet. Që një fëmijë i cili pa pritur kishte filluar të vizatonte kafsh shumë tegra në një farë mënyre ose peshkaqen me dhëmb shumë të mëdhej. Dhe paralelisht me këtë vizatim, jo paralelisht, diku pak kohë pasi fëmia kishte filluar të bënte këto vizatime, ai kishte shfaqur shenja shumë agresiviteti, të papritura, që më vonë u kuptua që lidhej me humbjen e gjyshes, që kishte qenë fëmia shumë i lidhur etj etj. Po ishte një lloj pikërisht pra vizatimi, ai fëmijë atë kohë po na tregonte, po na thoshte që kishte një gjë që nuk shkonte, nuk ishte rehat, kishte një siklet, kishte një lloj gjëje që e bënte të ndjehej agresiv dhe papritur, një fëmijë që nuk jetonte as në një qytet bregdetar, që nuk kishte as kontakt, po themi me peshq ose që kishte pjesë përditshmërisë, vizatonte kafshëve në forma shumë agresive, mbushte fletën ose bënte zhgaravina, zhgaravina shumë të forta nga ato që gati grisin fletën, që është një formë regresive e vizatuarit. Ne nuk presim nga një fëmijë 8 vjeç të bësh zhgaravina te një fëmijë 2 vjeçar. Ky ka qenë një rast që bëri përshtypje, nga që mbas ishte edhe nga rastet e para që fillova të shikoj pasi pat e dalë dhe libri. Atëherë, sa kohë duhet trajtimi një fëmije të tillë, meqense këtu po flasim edhe në libër janë si ta mësojmë, po mandej si të ecim tutje, si të vazhdojmë tutje me kurimin është ajo, po me trajtimin, me ndërhyrjen në një farë mënyre. Varet shumë nga rasti. Nuk ka të bëjë vetëm me vizatimin, varet shumë nga problematika që rasti do të shfaq. Ne vizatimin zakonisht e përdorim në fillim kur ne e njohim një fëmijë, po themi bëjmë një intervistë paraprake me fëmijë, me prindin, siç është prindi që e sjell fëmijën, dhe kur nuk arrim dot të krijojmë një raport terapeutik, domethënë fëmia nuk ka besim tek ne. Kjo është natyrshme. Si ndodh, ne japim një vizatim.
Dhe na duket si loj, ose kur fëmia nuk ka qef të vizatoj, themi po mirë hajt, po filloj unë, unë po bëj një vit, i bëj një tjetër. Dhe do dalin një sajes aty, që duket sajes, po ndërkohë ne do të na japin informacion që pse doli ky vizatim dhe jo një tjetër. Kështu që në këtë pikë varet shumë nga lloji i gjës, i problematikës. Nuk përcaktohet dot vetëm nga vizatimi në një farmer. A merr kohë gjatë derisa fëmiu të hapet ndoshta, me qenë se e përmendë që fëmijët e shprehin emocionet ndoshta edhe përmes vizatimeve, nuk janë me fjalë aq të prirur për me shprehin emocionet, nga se nuk besojnë edhe e kanë botën e vetë. Sa kohë merë më ndaj krejt këj trajtim, pastaj, po e zëmë djalin në cili ka vizatu për shkaqenin? Djali i cili kishtë dhe element agresiv, kërkon të qikë më shumë kohë për të afruarën, sepse dhe me antarët e familjes të regoj shumë i largët, shumë i ngurt. Me gjitha të, varet nga fëmija, nga temperamenti, varet në çmosh është fëmija, në përgjithësi fëmijët që janë më të rritur mund të kenë më të letë të afrohen, sepse e mira është, pak të në kulturën shqiptare, ajo që kam vëndre, është që nëse ne po themi, ose brezat më përpara ishim breza që nuk e dini mirë rolin e psikologut, e paragjykonin, me stigmatizonin, kishim turp, me rak, të shkonim tek ai, brezat që po vinë, falë dhe media, sigurisht, janë shumë të mësuar me psikologun, ose fakti që e kanë të pranishëm dhe në shkollë, dhe nuk kanë këto merakun që, po shkova ke psikologu, unë nuk jam mirë. Kështu që ky është një faktor tjetër që ndikon që fëmijët janë edhe më të prirur dhe më dashamirës, e mirë presin, e mikë presin më shumë psikologun. Kështu që sa më të rritur tjenë, aq më shumë a kanë qartë dhe janë dhe fëmijë që vinë dhe të thonë, shiko, unë ndjej kështu, mendoj këtë, më ndihmo pak. Kjo është shumë pozitive në këtë sens. Fëmijët janë më të rizikuar, më vështirë që ta trajtojnë. E cekja që ata që janë pak më të rritur e kanë më lehtë, po cila moshë më e ndihshme? Cila moshë është më e ndihshme? Problematikat janë nga më të ndryshmet. Normalisht fëmijët të cilët mund të kenë pësuar trauma të vegjël, normalisht kanë shumë vështirësi për të vetë hapur, ose fëmijët që pësojnë trauma, po themi, jo trauma lufte ose tërmetesh, ose trauma natyrore. Në përgjithësi, trauma të cilat vinë si rjedhoj e individve të tjerë, për shumbull një fëmi të cilit mund t'i kenë vrarë një rinprind dhe ka qenë dëshmitar, një fëmi cili ka qenë pre e dhunës qoftë psikologjike, fizike, apo e abuzimit seksual, ka shumë të vështirë të stabilizoj marrëdhënie të shëndetshme me të rriturit e tjerë në një farë mënyre, sepse i shtyrë besimi tek qenia njerëzore në një farë mënyre. Këta fëmijë janë ata që mund të kenë shumë të vështirë që të ndërtojnë marrëdhënie të shëndetshme. Adoleshentët, ndonjëherë është vështirë të punohet me adoleshentët, sepse janë në fazën as të vegjël, as të mdhej, kanë një tranzicion, kanë një krizë identiteti brenda vetes, dhe këta janë fëmijë që është vështirë të punohet. Deri në cilën moshë për vete preferon me trajtu fëmijët? Në fakt, ne nuk duhet i themi jo asë një rasti, po dhe ne sigurisht kemi limitet dhe kufizimet tona dhe bëjmë mirë që t'i dim, dhe më thënë, gjithmonë që kur jemi student, pedagogët nga pyesin që me cilin grup nuk do t'punoni dot, sepse duhet t'a dim është etike, dhe më thënë që ne dim dhe ku të referojmë. Unë përgjithsi kam shumë qef të punoj me fëmijet, sepse janë të vështirë profesionalisht, ama janë shumë të thjesht nga ana njërzore, janë shumë të mirë se sa triturit, janë qilter, janë të këndshëm, edhe të kalon ora dhe nuk lodhe shumë. Kjo është libri pra i Lorela Garullit të zbulo fëmijën tënde, cili gjenë në librarinë Artine, edhe në Kosovë, ndërsa shumë shpejt do të vjenë edhe me një libër tjetër. Faleminderit shumë që ishe sonde në ndrimin e natës, suksese dhe të presim sërish herën tjetër me librin e ri. Faleminderit, ishte knaqësi.